Burri bucolisium. Tia. Popol bis. Mie sit capruzioti, mie sit ca ana moi do da e mie tu sie vet me shendet mir. Ei, kuja. Dia. Sa ki me net. Ça ça te lui pour non. Eu anda hide du me ta bonne pute vis mas même raid même ca zout raid. Je me ta bonne pute ici que ta gazeta charine cherche à te mes microphone avec nier que mes microphone tu peux pas ratiner à nier qu'un qui ouvre tes mes politiques même mes pendreurs quand ta rince microphone ingo et tout tu tiens comme de vite et de pute à ma mamie que tout à tie et à quoi voilà mamie c'est quand même tu dis que tout et voilà c'est une catastrophe et puis c'est pour ça pas que mamie que tout vite n'a jamais mi e thonë që është e juve që bërna një këtu sa mos mi e qitë në depresion total. A një, që ka dole? Jem të lypë një onim, bre. Ka në ashtu? Qyshe pa të emnin, mora pja haroj. O, të rola, një që ku ke ma shala të ko. E vërtet, ola. Që ashtë e jem na që jetojmë jashtë, jem ka pak të upsë. Jem një ka pak. A një, a jem atum? Po, po. Jem koni martum këtu, jem da e tash jem martu atje me një Gjerman. Gjerman? Gjerman, për e deshta në thonë, se u habita. E jem da vrese nita që dikush për ma mund s'grun. Gjermanin, e? Ja, ja, grun, këtu. Që shbe këtu, për t'ja tha që e da? Po. Edhe? Ja, dhe qka? Pa tash nuk e ki gru, e ki ish gru. Po, po, bre, po, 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 më vjen i nati e vur. E? I nati gjithë mën e ka mytë magarin edhe shqiptarin, gjithë. E pëse për dveni në ati ty? O, nuk e dem të që shosht në rëbet. Dhe një herë i njën të shpënda pjallë, agonit pja ngëtës ke ishë grumë njënin Kosovë, agonit. A një dhe, që ka ka lidhje, që shke dasht i më matu me Gjermanken? Gjermanin. Kaj? Gjermanken, më shë të gjithë bërë. E, pa, që shke dasht i më matu me Gjermanken, edhe ajo ka të rejtë mi dasht dikon tjetë. Ja, si jemi në si Gjermantës. Që shë Të njëtë nëjnë ndryshë, nëjnë ashtu, nëjnë ashtu, rëna. E shka përku me bonka? Me shku mi radhes, dëng, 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 dëng. Mi thënë zemë, dilë këtu, ti ki drejt me dojsh këndu se ti je nana e djali teme dhe për me e keme pas respektin gjithë mund. Që, ti ko ke ma i zi se Gjermant mëre? Ti frances ko ke? Jëm, frances jëm, e dokumentu mo, që kua? Vive la France! Mire ki bëtë, qërë në gëmë, se ki kjaq po... Dëgjysh të të një të me thonë që të fjallë, dëgjysh Janisa me dashtë prapër Janisa, diska adin me një për të apetë. Një, ma, më se bëjtë ka vitë, së kisha thonë, bë në bërë, ku ti danë senit mi prej me thikë, tak, tak, s'ka ati mu kry ma. Nga mu, diska që thejtë, nuk në gjitet ma. Nga e ti që të se dikë ramen, sukin, me përvëj. Këtë dërë vishpak. A dvezon e ty ma herët aje sadiku e tha po? Pa. Suki. To e se të nëzaj të resht me keqep e majonez të suki. Nuk i nevoj, pi me e ty. A përshë e ston? Pa. A përdi në qka është? Pa. E fika. Sigurt? Sigurt. Vera e pojnë edhe e fundit që i ngutë gratë e halkët. Dhe e besin e shqiptari, kur nuk i ngutë gratë e halkët. Zheme. O kuptum? O kuptum.